Përshëndetje miqtë të emisionit Relax, pas disa ditëve pauzë që nuk ne kemi takuar, jemi edhe sot kësaj pasdite këtu në televizionin Shenja me emisionin Relax. Ne do të bisedojmë sot me dy të ftuar tonë special, njëri është piktor dhe tjetra është studente dhe njëkohësisht edhe poete e re. Do të bisedojmë për pikturën dhe për poezinë, do të thonë dy arte. Përshëndetje Naim dhe përshëndetje Buseira. Përshëndetje. Mirë se vini në Relax të dy. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit që ndatë ko dhe jeni pjesë e emisionit. Shpresojmë dhe besoj që këto minuta së bashku dhe ja kalojmë sa më mirë. Po, shpresojmë. Një herë privilegj dhe kënaqësi të jemi pjesë e emisionit tuaj. Së bashku me kolegun Naimin. Faleminderit. Për ndryshe, për të gjithë ju shikues, Buseira Idrizi është 20 vjeçare dhe studion në Universitetin Ballkanik Ndërkombëtar, drejtimi marrëdhënie me publikun dhe njëkohësisht në mënyrë paralele është edhe studente e çrregullt në Fakultetin Teologjik, ndërsa sa i përket Naimit është student në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik Shkup në Fakultetin e Artit dhe Dizajnit, drejtimi Artet Vizuale Pamore. Do të fillojmë prej Buseirës, meqë është edhe më e re dhe normal ka më tepër privilegj të fillojmë. Buseira, ne do e fillojmë emisionin, në fakt bisedën me ty, pak më ndryshe se sa emisionet të më parshme që i kemi filluar me misafirët tonë. Ke një emër të veçantë, Buseira, dhe është emër që sa e di unë nuk është shumë aktual dhe shumë i ndëgjuar këtu tek ne, dhe kuptohet nga vetë kuptimi dhe nga vetë theksi që t'ingëllon Buseira, është emër i huaj. Mund të na sqarosh pak se për nga rjetë emri ytë dhe çfarë kuptimi ka? Po, pa tjetër. Në fillim, emri Buseira, du të nërsh emër në gjuhën arabe. Këtë emër ma ka lënë babai, pasi që e ka studiuar, du të në këtë lëmi, në lëmit fetare, dhe kuptohet që ka dhe kuptim fetar dhe jo vetëm që i përket gjuhës arabe. Mirë po, sa i përket kuptimit të këti emrit, do të thotë dritë, vezëllim, nur. Për shembol, kur linë djeli dhe ajo vezëllim ma e parë, ose kur përëndon ajo drita, mua jo dritë. Dhe më thënë, ajo shkëllqim që rezaton. E, ashtu, ajo shkëllqimi që rezaton, ajo është edhe vetë kuptimi i emrit tim. Por si të thatë se është një emër pak sa ju i dëgjuar në shëqërin tonë, po. Dhe gjithë më pjesin kështu, qëfar dhe me thënë një ka? Qëfar kuptimi? Po, qëfar kuptimi. Me të vërtet qenë ka një emër specifik me një dhe me thënë një shumë të madhe dhe normal të ngjanë me që je bukur dhe të rinë shumë bukur edhe shamia. Buseira, me që studion dy fakultete, ashtu si që e cekëm edhe paraprakisht në emision, ku e gjenë vetën ti më shumë? Tek cili drejtim? E ke të vështirë që një kohësisht të ndjekësh dy kategoritë të ndryshme të ligjeratave, nëse mund të themi? Pasi që jam në Universitetin Ballkanik Ndërkombëtar, këtu në Shkup, jam studente e rregullt. Ndërsa të njëjtën kohë jam edhe studente në Fakultetin e Shkencave Islame, por si studente e çrregullt. Dhe për çdo ditë si rutinë, do thot jam studente në Fakultetin Ballkanik, okay. Dhe shkoj çdo ditë i përcjell ligjërata, jam aktive. Mirë po, kur gjej kohë, brenda javës, pasi që jemi 3 ditë në Fakultetin Ballkanik, do të ato ditë tjera mundohem që të shfrytëzoj dhe të shkoj në Fakultetin e Shkencave Islame, sa do pak të informohem me mësime dhe me ligjëratat dhe me dituritë që profesorët do të thotë na i ofrojnë neve. E ke të vështirë që ti menaxhosh të dy fakultetet njëkohësisht? Por një pyetje që gjithë më parashtrojnë, si mundesh me menaxhu? Në fillim nuk jam e vetmja, dhe të të kalët të tjerë që vazhdojnë kështu, në pak për tyre dhe vetë se ka marrë një shembull dhe një model, mundohem që ti menaxhoj, ta menaxhoj faktikisht kohën, orarin e mësimit. Kur do të më thënë njëri, mund të arin gjithë shka. E vërtet, po, vetëm duhet punë. Po, punë, dëshirë dhe arritje. Naim, meren e kryesisht me artin e pikturimi që në fillim ju veç me e kishi këtë si hobi, ndërsa kove të fundit këj hobi është shëndruar veç me në profesion. Qa mund të na thua është diqë më tepër se si filloj rukëtimi i drejt pikturimit? Cili ishtë ajë momenti që ti zbulove talentin të në për piktur? Çdo gjë ka një fillim dhe unë si një piktor i ri fillova së pari që në moshë të re, që në shkollë fillore, diku në moshën 8 apo 9 vjeçare, ku fillova të zbuloj këtë lloj
talenti, talenti të, apo dhuntie e Zotit që Zoti i jep çdo njeriu të ndonjë dhunti apo aftësi apo ndonjë cilësi të diçkaj. Dhe kjo ishte fillimi i parë, do me thënë moshën 8 vjeçare, ku dhe frimëzim dhe motivim kryesor ishin pikërisht edukatorët apo arsimtarët të shkollës fillore që më motivonin që të vazhdoja këtë rrugtim. Dhe me thënë që ju kanë ligjëruar në shkollën fillore, dhe me thënë dhe ata e kanë vërejtër se ti ke një prirje ndaj pikturës dhe të kanë inkurajuar që ti të vazhdosh edhe në të ardhme të merresh me pikturën dhe normal ti jesh sot këtu ku je. Për dallim nga artistët qirsh, Naim, ju njiheni me artin e veçantë, do të thënë një lloj arti ebru i ashtu quajtur, që pastaj do na sqarosh se çka do të thënë art ebru, arti i cili ka qenë i përdorur para një milenumi në perandorinë osmane të kësaj kohe. Cilat janë ato karakteristikat, nëse mund të themi, që dallojnë dhe e bëjnë më të veçantë këtë lloj arti prej llojeve të artëve tjera? Këtë lloj arti më shumë e bën të veçantë shkaku se madje dhe shumica e publikut kur shohin këtë lloj arti habiten se si nga uji, përzirja e ujit, se ky art përbëhet prej ujit të destiluar dhe një material si pluhur të cilin përzihet me këtë ujë. Dhe pastaj duhet të rritë diku 24 ore pastaj të vendohet në përdorim me qëllim që të dalin në letër pikturat që bëhen në atë ujë. Naim, sa i përket këtyre materialeve që ti i ceke, do të thonë se ne nuk merremi me këtë profesion dhe ne tani nuk mundemi ta kemi shumë të qartë si vizion, do të thonë parasysh, është i kushtueshëm ky material? Po, mendoj se është i kushtuar dhe është se këtu nuk ka material të mjaftueshëm, madje gjitha materialet vinë nga Republika e Turqisë, ku atje edhe ka burimin këtij lloji arti dhe janë materiale të shtrenjta, jo aq të lira. Dhe ngjyrat kryesisht janë ngjyra natyrore prej dheut, pra dhe kryesisht këtij lloji arti përmban ngjyrat e dheut. Sa kohë të merr një pikturë e këtij lloji, domethënë sa duhet që ti të punosh për të nxjerrë në pagë, domethënë një pikturë profesionale? Piktura e artit ebru nuk është një pikturë që merr shumë kohë, pas asaj që përmenda 24 orë, që ndroj materiale. Diku mund të marr kohë varësisht edhe prej artistit që e bën. 15 minuta apo 20 që të dalë një pikturë e mirë. Ne këtu kemi disa piktura që ti na ke sjell, dhe me thënë, sa e kuptoj unë është një shkrim në gjuhën arabe, nëse nuk gaboj, është fillimi Bismillahirrahmanirrahim, po, Bismillahirrahmanirrahim. Atë, me që edhe unë e njohë dhe diku arabishten, kjo është një lloj kaligrafie që çdo herë kombinohet, sidomos me këtë lloj arti ebru. Do të thonë këtu ke përdorur ato ngjyra që ti i theksove pak më parë. Do të thonë disa kombinime të ngjyrave, është me të vërtetë një art shumë i bukur. Do doja edhe unë që të kem në murin e shtëpisë tim një pikturë të ende. Pastaj kemi edhe pikturën tjetër, është një përzierje fantastike e ngjyrave që ti do të na tregosh se me cilat ngjyra ke bërë për zgjedhjen e kësaj pikture dhe çfarë kuptimi ka kjo pikturë? Të shikojnë shikuesit pak më qartë. Kjo pikturë më shumë, në fakt, kjo lloj teknike e pikturës se quhet shall, që e përdoret me teknikën S dhe C, dhe kur bëhet S, C dhe arrijet deri te kjo që po e shihni. Në këtë pikturë kemi përdorur tre ngjyra, cilat janë ngjyra e gjelbërt, ngjyra e verdhë dhe e kaltërt. E verdhë dhe ngjyra e kaltërt. Çfarë ke dashur, çfarë aludon me këtë pikturë? Me siguri ka edhe kjo një specifik ose një domethënie? Nga kjo pikturë si shtash daton para 1000 vjetëve apo 1 milenjumi si shtat ju dhe që atëherë është një lloj tradite
një lloj tradite që ka kuptimin e traditave të athershme, sidomos osmane. Pastaj kemi edhe këtë pikturën tjetër, është gjysma, nëse mund të them, gjysma është e njëjtë si kjo e dyta dhe gjysma tjetër pak më ndryshe. Po, këtu kemi përdorur dy teknika, të cilat kjo si për shembull është teknika i thuhet batall, që është vetëm me furçë. Dhe bëhet ashtu, kurse kjo tjetra i thonë në gjuhën turke gelgit apo shko hajde, kështu. Ike shko. Shko ashtu në atë kuptimin. Po. Edhe këtu ke përdorur të njëjtat metoda ashtu si çta e... Po, njëjtën metodë. Të ngjashme deri diku. Madje batall është teknika e parë dhe fillestare e çdo artisti që dëshiron ta mësoj apo çdo personi që dëshiron ta mësoj këtë art. Dhe është teknika e parë batall, më pastaj kjo tjetra i ke shko. Dhe të tjerat me radhë deri tek avancimi dhe profesionalizimi i këtij lloj arti. Buseira, krahas obligimeve dhe përkushtimeve që i cekëm që i ke në përgjithshmëri, domethënë në fakultet, ti merresh edhe me artin letrar, shkruan poezi. Atë që ne kuptuam, ti merresh me këtë poezi, nëse mund të themi, të shkruarit e poezisë, qysh në moshë shumë të re, domethënë 15-16 vjeçare. Pre nga e ketë të shëguar, domethënë, shkrimin, poezin, dhe kush ishte ai personi parë që e vëreti se ti ke prirje për të shkruar? Po, pasi që shpeshar kur jemi me kolegës me artista, të them kështu, që miren me artë në fakultetin tonë, shpeshar kur diskutojmë, themi se artist linj dhe artist nuk bëhesh. Dhe në fillim, do të thotë, ki talent duhet që të kalitet, duhet që të kultivohet në shpirtin tëndë. Mbi të gjitha që të vazhdojnë, të vazhdojsh dhe të jesh me punën tëndë sa me vjeshme dhe me një punë permanente që të arish dhere në shkrimin e asaj poezie. Po kjo të themi si një talent i lindur, dhe të tek unë nga prindi im, ai zakonisht me... Dhe më thënë është marë, thaj. është marur me shkrime, me tematikat të ndryshme, dhe kjo gjithë dështë ta kanë dikuar dhe është përcjellur edhe deri tek unë. Gjithë që vëllezrit e minë dështë ta nuk e kanë shpesher kur bisedojmë, po ja që unë merë me shkrime në kohën e lirë, pa dyshim në ato momente kur dëshiroj që t'i shfaqe të ndjenjat e mija, emocionet e mija, qofshin ato pozitive dhe qofshin ato negative. Krahas angazhimeve dhe krahas obligimeve brenda fakultetit, jashtë fakultetit, të tëtë më aktivitetet të ndryshme, nuk hezitoj as pak dhe nuk gëroj as pak që zgjej kohë dhe për poezin, duke i ditur se poezia është edhe si ushqim për shpirtin. Edhe ushqime dhe ndoshta e gjenë si një metodë për të relaksuar, me që ti të flenë në shpirt këtë lloj arti dhe për atë arsye ti e gjenë vetën më shumë. E gjenë vetën, po. Cilat ishin vargjet e para që ke shkruar, Buseira, të kujtohen, të me thëmë vargjet e para që ke shfaqur ato ndjenja ose atë që e ke menduar, e ke shfaqur në letër të bardhë? Për herë të parë, asu në fakt nuk e kisha zbuluar dhe nuk kisha parë që mund t'ja lija dhe t'ja dilja që të shkruaj një poezi, ndoshta ishte edhe absurde që ta njihja këtë talentimin, por falë prindërve, falë familjes së afër, shoqërisë, ku e panë që unë mund shkruaj, dhe të thotë, kur merja shkruja dhe i lexoja para tyre, ose ato i merrnin dhe i lexonin, kur shkruja në shkollë, ato mendje se prisnin të shihnin poezitë, dhe e panë se vërtet kam talent në këtë drejtim, dhe pse jo me punë dhe me mund, me përkushtim të kohës, po, dhe i arrin. Me që ke filluar qysh në moshë të re, të mirësh me këto të gjitha aktivitetet, nëse mund të themi, dhe krahas obligimeve që i ke në studime, ti veç më vazhdojnë që ta profesionalizosh në një farë mënyre dhe të shkruajturit. Besoj dhe shpresoj që edhe në të ardhmen do të kesh pa dyshim sukses. Ke publikuar poezit në revistat e shkollës dhe në rrjetet sociale. Me siguri që të kanë shkruar edhe miqt
komente, nëse mund të themi. Si jam prit nga lexuesit këta poezi, këta vargje? Po, jam prit në mënyrën sa më të mirë, me lëvdata dhe duke i vlerësuar në një nivel aq përsa edhe jam për momentin. Po, kam shkruar dhe më thanë poezit në shkollë të mesme. Me leximin e poezive faktikisht kam filluar që në moshë fillore, kur ishte ndë një aktivitet, tjeshtu në isha ajo që e qoja dorën dhe do të merja pjesë me leximin e poezive, por nuk e kam ditur se tjesht kam një talent që unë të shkruaj dhe me vetë ju t'i ledzoj poezit e mija po. Një dit. Dhe në shkollë të mesme po ashtu kemi patur revistën tonë dhe aty pa dyshim që ka pas hapsire dhe për rubrikën poetike. Dhe 4 vite sa kam qenë në shkollë të mesme, asnjëherë nuk kam munguar që në rubrikën e poezisë të mungon ndonjë nga poezit e mia. Do thotë ende janë aty. Buseira, me që je ende re, do të thonë 20 vjeçë je, ti me siguri bën tash një krahasim në mes moshatarëve tu dhe teje. Vëren diçka që, nëse mund të themi, jo në përgjithësi të gjithë, mirë po për fat të keq, nëse mund të themi, një 40% e të rinjve. Vëren se nuk e shfrytëzojnë kohën ashtu siç duhet dhe aq sa duhet. Tash më varet edhe prej vetë për të rinjeve, po, vetë personave, se si ato e vlerësojnë kohën në fillim dhe pastaj se sa ato e shfrytëzojnë kohën. Dhe duke e ditur se rinia është koha më e bukur e tyre dhe ajo koha mendoj që duhet të shfrytëzohet në maksimum për arritjen e qëllimeve dhe synimeve të vetë të rinjeve. Tash, mbas shoqërisë të themi aty ku jam edhe une, ka prej atyre të cilët angazhohen në drejt profesionalizmit, drejtimit të tyre, por ka të atillë që edhe nuk janë shumë të interesuar. Për lexim, po, si për lexim. Po, për lexim, për mësim, apo ndonjë aktivitet, ndoshta edhe jashtë fakultetit, apo kur mbajmë brenda fakultetit, thjesht nuk shprehin interesim në atë drejtim. Para se të vazhdojmë neve bisedën edhe me Naimin, unë do të ndërpres për pak minuta bisedën, me që është koha e marketingut dhe pastaj do të rikthehemi në studio. Vazhdojmë neve te aty ku e lam. Naim, për të bërë një pikturë të përsosur ashtu siç i pam deri më tani pikturat e tua, me siguri që të duhet të inspirim, motivim për e diku, ku e gjenë frymëzimin? Arti edhe dalon që nga kohët e lashta, që nga para histori, ma dje dhe unë më shumë inspirome nga gjërat e lashta, e sidomos nga vetë krimtaria e këti universi, pra Zoti ka krijuar gjitha bukurit, sepse edhe vetë fjala artë, rrjedh nga latinishtja, që ars, që do të thotë e bukur, diçka e bukur. Pra unë më shumë inspirimin apo frymëzimin e gjej nga vetë pamjet natyrore, siç janë malet, fushat, gjërat e bukura, bimët, madje monumentet kulturore, arkitektura e vjetër e kështu me radhë. Dëshiron që vetëm të bukurën ta shpalosësh në pikturë. Dëshiron që gjithë njerëzit të mendoj se bota, do me thënë, universin, në fakt, është i bukur, edhe pse ndonjëherë ne përzgjedhim të bukurën ose jo të bukurën. Ashtu si që ceke edhe ti, mundohesh që përmes pikturave të shfaqesh tradita tona, kulturat, monumentet historike, kombëtare, por duke mos lënë anash edhe bukuritë e vendve tona, qofshin ato peizazhe natyrore e shumë të tjera. Mendon se pak sa disa artistë këtu në Maqedoninë ndonjëherë, për të dukur më interesant, huazojnë traditat e huaja në veprat e tyre, kinse e ndjejnë artin si më in, nëse mund ta themi, nëse pikturohet diçka me përmasa botërore dhe jo vendit tonë.
Secili artisti ka shijet e veta, por unë për dallim nga ato dua të jem original dhe dhe të paraqes veten time ashtu si jam dhe kulturës kombit të cilit i takoj dhe nuk dua që të marrë pikë më dyshe, domethënë të dalësh nga vetja, domethënë të dalësh ose të marrësh ndonjë epitet aq që si e. Po, nuk dua pra të jem kopje dikujt tjetër ose të kap teknikat apo stilet e artistëve të huaj dhe nuk di çfarë të them për ata artistë se ku e gjeni inspirimin apo frymëzimin për të imituar artistët e huaj botror. Ne kemi edhe dy piktura tjera këtu neve në tavolinë, do të thonë është pikturë në pëlhur. Po. Është e Arti Tebru, edhe jo, kjo lloj apo jo, kjo është kryesisht me ngjyrë akril dhe teknika e kësaj pikture, madje edhe në fakultet që e kemi mësuar, kjo teknikë është ngjyrat primare, do me thënë vetëm ngjyra e kuqe, ngjyra e kaltër dhe ngjyra e verdhë, duke kombinuar këto tre ngjyra, pa mos dal jashtë asaj që kërkohet, kam bërë një lloj pejsazhi me vetëm këto tre ngjyra. Për të bërë këtë lloj pikture, të duhet ndonjë material lenkës me siguri, pëlhur, korniza dhe fusha të veçanta. Po, fusha të veçanta. Madje këto lloj piktura shiten kështu të gatshme si janë. Madje për nesot gjithçka është e lehtësuar, gjitha mund të gjejë të gatshme, vetëm se duhet pikturuar. Kemi edhe këtu pikturën tjetër, është një pikturë me të vërtetë shumë e bukur. Edhe kjo pikturë është natyrë. Natyrë ashtu, apo vërehet dhe me thënë nga të gjithë piktura tua se ti kënaqesh duke pikturuar natyren. Po, të duhet në fakt kur pikturon dhe me thënë kësi loj piktura është jenë ambient të hapur? Po, kryesisht në ambient të hapur, por këtë pikturë për shembull e kam filluar në fakultet gjatë orës se lëndës përkatëse për këtë pikturë dhe kjo pikturë është nga teknika sekundare që do të thotë me ngjyra sekundare të punohet dhe është ngjyrë jorgovane, portokall dhe ngjyrë gjelbërt. Nga këto tre ngjyra krijova këtë lloj peizazhi apo landscape, çish i themi. Do të thënë kjo quhet ajo landscape. Naim, si që vërejmë dhe si që nësë qaron ti, do me thënë, këto, të gjitha pikturat ka një artë të veçantë në vete, nëse mund të themi, ka një botë në vete. Egzistojnë sa e vërejmë parime, do me thënë, duhet përdorën vetëm 2-3 ngjyra dhe nuk duhet dalë jashtë atyre kornizave, do me thënë. Egzistojnë në regullë. Po. Nëj me që arti të flenë në zemër, ti vendose që ti thellosh rënjët e këti profesioni duke e profesionalizuar këtë hobi, ashtu si që të e kam më parë në më shumë. Ke qenë pjesë e dy shoqatave turke, nga ku mësove dhe dy llojet e artizanateve turke, që një në Balbotën, Arti Ebru, dhe dorëpunimi i drurit duke qenë kështu 2 vite pjesë e këtyre arteve. Keni organizuar ndonjë ekspozitë duke shfaqur punimet e punuara nga druri, por edhe ekspozitën e Artit Ebru, flas për këtu tek ne në Maqedoni. Po, të gjithë ne që kemi qenë pjesë e këtij kursi apo të kësaj lëmije të artizanateve turke, duke i mësuar ato, kemi pasur në vitin 2014, kemi pasur dy ekspozita duke shfaqur punimet tona prej druri. Këtu në Shkup, në Qifte Amam kemi pasur dhe në Kurshumlian. Kurse të Arti Tebru njëjtë për në atë vit në qërëshor të 2014 në Kurshumlian mbajtëm ekspozitën e përbashkët të gjithë ne që ishim artist të Artit Ebru dhe të disa artizanateve tjera turke që ishim pjesë e këti projekti. Pra
Pra, kemi pasur ekspozita, uh-huh. por jo ekspozita por jo personale. Po, na im si, si të duken në fakt ardashësit e rinj këtu në Maqedoni? Vërejnëse në gjallë ky lloj arti, interes, nëse mund të themi, tek ata? Do një lloj interesimi, në fakt, ata? Mendoj që ka, që tek të rinjët ka interes për artë, edhe pse këtu vetë situata e, mm-hmm. e këti vendi, që ofshin ato politika, po gjërat ekonomike, sociale, e krijojnë atë, por për sëri nuk është duke ushuar ky lloj arti. Mm-hmm. Duke thënë, janë të interesuar, duke thënë, shfaqin interesim duke parashtruar pyetje se si përpunohet një piktur ose si realizohet, duke thënë, ky lloj arti. Buseira, me që thamë se ke filluar qysh në moshë të re të merresh edhe me përpilimin e vargjeve, cilat janë ato tematika të, me anë të së cilëve janë të thurura vargjet që i ke shkruar? Po, tematikat me cilët shkruaj, kam shkruajtur dhe vazhdoj të shkruaj, nuk i kam selektuar, faktikisht pa marr parasysh do të thotë se çfarë tematike përmban, të gjithat pa marr parasysh se çfarë momenti gjenden, çfarë emocionin gjenden, çfarë përshtypje kam momentale dhe aktuale, në bazë asaj edhe shkruaj, do të thotë poezinë. Do të thotë nuk i përfshi të gjitha për në një fjalë. Për momentin atë që ndjen, dëshiron që ta që ta tregosh përmes vargjeve, domethënë ta shfaqësh përmes vargjeve. Të ndodh ndonjëherë që edhe gjendja aktuale, domethënë gjërat që ndodhin edhe në politikë, edhe në ekonomi ose raste të tjera që kemi, të shfaqin ndonjë lloj revolte, nëse mund ta themi, një ndjenjë me çka ndoshta nuk mund ta në hap ta zi ta thuash, por marrë vargjeve domethënë shprehen. Po, me flet në fletë të bardha dhe pendës, marr dhe shkruaj dhe nxjerri atë. Mm-hmm. Atë gjithatë ndjenjë që është në brendësi. Ke pasion ndaj poezisë ose dëshiron që në të ardhmen të botosh edhe librin tënd me poezi? Po, pa dishim që pasioni, dëshira dhe knasësia e të shkruarit gjithmonë ka qenë dhe është në brendësinë e shpirtit tim, por për botim më herët asë që ndoshta më ka shku në mendje që unë do të vinë deri në botim të një libri, por tani jam edhe në konkluzion të sipër të poezive të mia, vetëm edhe një korrektësi mm-hmm. përfundimtare dhe shpresoj që së shpejti edhe do të jetë në duart e lexuesve edhe libri me poezi të tematikave mm-hmm. të ndryshme dhe të zhanreve të ndryshme. Mm-hmm. Padyshim. Je pjesëmarrëse edhe në aktivitete të ndryshme, në gara të ndryshme. Me një fjalë aty ku bën pjesë poezia, bën pjesë edhe ti. E vërtet, aty ku është poezia, pa tjetër që edhe unë t'jem pjesë së bashku me poezitë e mija. Ngara të ndryshme që organizohen, pa marë parasysh në fakulteta janë ato aktivitete që mbahen, apo jashtë fakultetit në përshëqata të ndryshme, aktivitetet të tjera. Jam pjesëmarrëse e poezive dhe para një muaj ashtu, si vjen që ashtu, isha pjesëmarrëse në ditën e ndërkombëtare të poezisë në 1 mars, mm-hmm. isha pjesëmarrëse në një garë poezie dhe u mirëprit shumë me komente të mira, me lëvdata të bukura, sa që më motivuan dhe gojja më inkurajuan që edhe më shumë të vazhdoj mm-hmm. të shkruaj. Por tani edhe me fakultetin ton kemi një aktivitet që do tani në fillim të majit do të mbahet, talent show ndryshe e quajtur, ku aty do të kese pjesë të ndryshme, do të talenteve, uh-huh. të studentve që i kanë në vetë veta dhe t'i shprehin para uh-huh. auditorit më të gjerë. Dhe aty do të marrë, do të thotë, pjesë me poezin time, që shpresoj që të pritet mirë. Me siguri do të pritet, po, dhe do të dekorohesh edhe me çmime. Naim dhe Buseira, vlem për të dy e njëta pyetje. Me që edhe shikuesit, me siguri kur e kam parë titullin e emisionit Piktura dhe Poezia. Çfarë ju ndërlidh të dyve, pikturën dhe poezinë? Unë do të thoja kështu sa më thjesht, përderisa kjo paraqet ndjenja shpirtërore nëpërmjet pendës, unë i kap ato shkrime dhe i shëndroj në pikturë. Uh-huh. Buseira? Ashtu që të sa, si që ta dhune përkrahim e ndimin e Naimit dhe kur po bisedojmë rreth artit,
dhe mendojmë që në të ardhmen ndoshta ta bëjmë ndonjë aktivitet së bashku, kemi me pikturat dhe unë me poezitë, të njëjtës tematik, të njëjtës poezi, por në të njëjtën kohë dhe veprën, t'ia kushtojmë asaj poezie, do thotë së bashku. Jo më kort, edhe ne në fillim të emisionit, e cekëm se piktura dhe poezia, do me thënë, dy arte, nuk mund të themi të ndryshme, sepse i kanë të gjitha pikat e përbashkëta, mirë po njëri art i shfaqur me ngjyra të lloj-llojshme, do me thënë, në piktur, ndërsa e tjetëri si vargje në letër të bardhë. Na im në përgjithsi ke bërë shumë piktura, me që neve sa kuptuam nga njerëzit vinë në kas tek ti për të kërkuar që të bësh piktura për zbukurimin e zyrave të tyre, për shtëpitë kështu me radhë. Për të duk një pikturë e bukur, me siguri duhet të ketë një lloj gjallërie që tërhek syrin e njerëzit. Po, çdo pikturë ka gjallërinë e vet dhe unë pikturat i bëj sipas shijes që i kërkojnë njerëzit dhe për të dukur më bukur, unë mundohem jap maksimumin, të përdori teknika të ndryshme apo ngjyra të cilat janë tërheqëse dhe kuptohet në kombinim të pamjes që e kanë qoftë dhomave apo që përshtatës, do më thënë, ambienti që ata e kam përzjet dhe ngjyrave që ata e kam përzjet. Të njëta të piktura, do më thënë, i pikturon ose i vizaton, do më thënë, në pëlhur, në letër, ose direkt në mur? Ka të atil që kërkojnë që unë të pikturoj direkt në mur, pasi dikush... Dëshiron pak më gjallëri të ketë, më freskinë është të pikon e dhe. Dikush dëshiron që të ketë pikturën direkt në mur, dhe kam bërë shumë pikturat të tila, si për shembol të teknikës lulleve, floral motifs, pra motive lullësh dhe më shumë kjo ka qenë në për dhoma të gjumit, qofshin e për fëmi apo të rritër. E këtë vështirë, du me thënë, është metoda pak me vështirë e pikturimit kur pikturon në murë, se sa në pëlhur ose në letër? Varet gjithë shka se si është muri i përpunuar, pasi që ka disa loj murësh që është më vështirë që të mbulohet me ngjyrë, por në përgjithësi nuk ndjej vështirësi. Naim, ekzistojnë metoda specifike për të bërë këtë pikturë, e kam fjallën ato mjetë që përdoren për pikturë të thjeshtë, përdoren edhe për këtë wall painting që e quajte? Po, njëjtë edhe në murë përdoret, si përshimën si në këtë që kam përdoret ngjyrat e akrilit, përdoret edhe në murë e njëjtë ngjyrë akrile që janë enkas madje edhe për murë. Deri më tani, sa piktura ke realizuar nëse të kujtohet? Piktura flas ebru dhe këto pikturat e normalit të tjera. Së bashku mund të them diku 200, aty drejti, 200 piktura. Kur rikthesh dhe bën një refresh, nëse mund të themi, të pikturave tua, vëren ndo një dalim të pikturave tua që i ke pikturuar shumë më herët dhe tani? Po, sidomos tani që jam edhe në këtë profesion shoh shumë mangësi tek pikturat e mëparshme që kam bërë, sepse çdo ditë më shumë korrigjohesh dhe normal profesionalizohesh më shumë. Me që thej se ke qenë edhe shumë shpesh në për shoqata në Turqi, çfarë ka arti i Turqisë, nëse mund të themi arti në Turqi, të përbashkët me artin tonë? Mendoj e arti turk sa do pak ka disa gjëra të përbashkëta me artin tonë, shkaku i traditave që kanë mbetur, mund të themi, nga perandoria osmane, sidomos arti i përpunimit të drurit si çeka, dhe shumë nëse shkojmë në për shtëpitë tona kemi shumë lloj arte të vjetra turke të punuara nga druri, sidomos. Me që ke ndenjur edhe në Turqi shumë gjatë ko, si jeni pritur nga ardashësit, nëse mund të themi, të Turqisë? Po, atje... Ju bëjnë do një lloj respekti më të veçantë me që jeni edhe student të huaj ose...
respekti ishte shumë i madh ndaj nesh, sidomos kur ato habitën se si ne për një kohë kaq të shkurtër e kemi mësuar artin e ndërpunimit të drurit, pasi që se më parë harrova të ceki si patëm në dhjetor të 2015, dhe më thanë para aktiviti, ishim në Turqi në qytetin e Stambollit, ku 10 ditë punë kemi bërë me drukështë duke bërë punime, e pastaj në fund realizohme dhe ekspozitën e kësaj, dhe ishim shumë të kënaqur, pasi vlerësimi ishte shumë i mirë nga gjithë njerëzit atje dhe na pritën shumë mirë. Neim, cili art të duket më i lehtë, nëse mund të themi, ose më i dashur për ty? Punimi me dru ose arti që ushqen tani? Më shumë piktura. Piktura, dhe me thënë. Cilat janë planet e tua për të ardhme në Busejra? Qka planifikon pasi të përfundosh studimet në dy fakultetet? Pasi në fillim shpresoj që t'i dalim fund të dyjave, dhe atë në kohë, ta mam kohë të mos i venoj. Dhe pas studimeve, mendoj që të vazhdoj dhe masterin, por jam në dilema të vazhdoj në vendin ton, apo të shkoj jashtë shtetit. Dhe shpresoj që të kem suksese. Pa dyshim, edhe ne du të dëshirojmë shumë suksese në kryerjen e studimeve dhe masterit, dhe të prifte mbara sot që të studiosh. Naim, vlen edhe njëta pyetje edhe për ty, dhe me thënë cilat janë ato planet që i ke sa i përket profesionit. Ashtu si që cek edhe më herët, unë dëshirë që gjithmonë t'i shërbej kulturës sonë, traditave, kombit tonë, që në përmjet pikturave dhe gjërave që ne i posedojmë, vlerat, sidomos vlerat kombëtare, duke i prezentuar tek popuj tjerë, ma dje që ta njojnë identitetin tonë qoftë si shqiptar apo i religionit të cilit i takojnë. Busejra, me që edhe veshja jute dhe mbulesja jute është një lloj arti, ke bërë një kombinim perfekt, edhe ne të japim komplimente, me që e ke ringjall atë artin edhe në kombinimin e teshave dhe veshjes. Shpresojmë që në të ardhmen të na bësh edhe një teologe e përkryer dhe një profesioniste, po pse edhe një poete e mrekullueshme. Ke ndonjë mesazh për të gjithë shikuesit dhe për gjithë ata që dëshirojnë të ndjekin hapa tu? Në fillim jemi tani, edhe unë jam në hapat të dikuj tjetë, është e përcjelli modelin tim, por pse jo një ditë edhe dikuj është të përcjelli modelin tim. Tani du të kisha dhe një mesaj për të gjithë të rinjë, por që të mos e humbasin kohën, të shfrytëzojnë në maksimum, nga se kjo kohë më nuk do t'ju përsëritet edhe njëherë, dhe do të pëndohen më vonë, si kur t'kisha ponu më shumë, apo t'kisha mësuar më shumë, t'isha marrë më shumë me aktivitetet të ndryshme. Ashtu drejt profesionalizmet të vetë vetës, së tyra, apo drejt perfekcionizmet, edhe pse të themi në thojza perfekcionizmi nuk ekziston, por si dhe qoftë një shtitje të jetë që të arinë dheri të ka ato shkallë që vetë i mendojnë. Më konkretisht, do të kisha dashur që një mesaj të apërcjellë të gjithë dashamirësave të poezisë, që të mos ngurojnë, të mos hezitojnë në shkrimin e poezive, që t'i bashkojnë shkronjat dhe le të bëjnë një gërvishtje të shenjave të shkronjave me një laramanin gjyrash të thot në një flet të bardh, dhe të arrinë suksesin e tyre në krijimtaritë e tyre, dhe thot në kalitjen, në kultivimin e krijimtarisë e tyre, dhe të arrinë atë kurorën kulminante në base. Dhe pa dëshim që përsosshmëria, do më thonë, nuk qëndron vetëm në veprimin, vetëm në asë vejpër, por të vazhdojnë ajo dhe si zakon një asaj veprimtarie, në mënirë që tjetë e vazhdushme dhe permanente ajë sukses i vetë individit. Individit. Nej, mesajë jytë për të gjithë shikuasit?
Për të gjithë shikuesit, unë sidomos me thekse të veçantë, do t'u drejtoja gishtin të rinve, të cilët kanë talent, sidomos për piktur, që mos ta humbin shpresën dhe të shfrytëzojnë të mirat që u ka dhënë Zoti, sidomos talentin, qoftë për piktur, poezi, apo talente tjera, të vazhdojnë atë rrugtim, atë që dojnë me shpirt, dhe duke marë parasysh aktivitetet që ne do realizojmë tani, sidomos me Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik, tani kemi një aktivitet talent show që të gjithë të rinjt dhe i ftoj të gjithë shikuesit që na ndjekin të jenë pjesë e asaj mbrëmje dhe të shohin talentet e rinj dhe pse jo të jetë një motiv për ato në të gjitha lëmijët, qofshin ato të pikturës, poezive, muzikës, vallëzimit dhe të tjera. Gjithashtu tani i ftoj që në të ardhmen të jenë pjesë e shoqatave, pasi shoqatave jo qeveritare, të cilat të rinjt i motivojnë, ju ndihmojnë në çdo sferë të tyre, ajo që tani ne po përgatisim me shoqatën qytetare Aksi, që jam antar i asaj shoqate, sidomos në sektorin e kulturës. Tani po përgatisim edhe një projekt që shpresojmë të bëjmë një lloj ekspozite me pikturat e mia dhe besoj që shikuesit do ngelen të kënaqur dhe të motivuar për këtë gjë. Bëm edhe ne këtu në studion e Relaxit, bëm një laramani të artit në dhe së mund të themi. Me të vërtet e shiova shumë bisedën me të dy, ju dëshiroj shumë sukses në profesionet e juaja. Miqtë të emisionit Relax, ishte kjo e gjitha për sot. Ju përshëndes, ju falemindroj që ndatë ko nga koha juaj edhe që ndruat pran ekraneve televizive ndoqët televizioni Shenja dhe Relax. Ju vazhdoni të qëndroni me ne, me që pason edicioni qëndror i lajmëve. Mirupafshim.